Ç'do thot agjërim dhe nga e ka marë origjinën kjo fjalë? Fjalë agjërim në originalin e vetë të gjuhës arabe është saum. Saum. Faktikisht i madhi Zot Allahu ka zgjedhur për adhurimet disa emra special të gjuhës arabe. Si më thën, Zoti madhe ka quajtur namazin sala, sepse ka diçka aty brenda që ka një kuptim krejt tjetër nga fjala ibadet që mund të jetë adhurimi apo nga fjala dua që është lutja. Ka zgjedhur Zoti fjalën sala, për agjërimin ka zgjedhur Zoti madh fjalën som. Ndërkohë që mund zgjidhë fjalën imsak. Imsak çfarë do thotë? Privim. Të shkëputesh. Po jo, Allahu xhelel xhelalu zgjodhi për agjërimin e Ramazanit termin ose fjalën ose emërtimin saum. Dhe saum në gjuhën arabe nuk kupton kalitjen. Kalitjen. Ndërsa në kuptimin fetar, shkëputja ose ndërprerja e ushqimit, të ngrënit dhe të pirit, po edhe marrëdhënieve bashkëshortore, nga drita e agimit deri në perëndim të diellit, me qëllimin e vetëm për të kënaqur Allahun. Ky quhet në kuptimin si term. Kanë thënë ka marrë këtë emër sepse supozohet ose presupozohet që agjërimi ka lidhje tek njeriu imanin, t'ia forcojë devotshmërinë, takuan, t'ia, si më thon, t'ia rrisi sabrin, ta bëj të durushëm dhe edukatën. Pra, mendohet që njëri i cili agjëron Ramazanin, mbas Ramazanit besimi i tij të jetë forcu, mbas Ramazanit devotshmëria e tij të jetë rrit, mbas Ramazanit durimi i tij të jetë kalit dhe mbas Ramazanit edukata e tij të jetë përsos. Për këtë arsye dhe Allahu xhelel xhelaluhu kur tregoi arsyen e agjërimit në Kur'an, çfarë tha? La'allakum tattaqun, që të arrini devotshmërinë. Pra nuk është synimi i Ramazanit thjesht që njerëzit me lënë pa hunger dhe pa pijë. Aty ka urtësi, padyshim. Në mos ngrënë njerëz dhe mos pirin e tyre dhe në urinën e tyre dhe në etin e tyre ka urtësi, por nuk është ai qëllimi kryesor. Qëllimi kryesor është që njeriu të arrijë devotshmërinë. Për këtë arsye, kush nuk ka mundësi më agjëru, mund të ushqejë varfrit. Kush është në udhtim, mund të masagjërojë gruaja në të përmuajshme, nuk agjëron. Sikur Zoti i Madh po na thotë, shihni objektivin e agjërimit dhe jo thjesht se njëri do të ri pa hungrë dhe pa pi. Okej, njëri do të ri pa hungrë dhe pa pi, por nuk është ky synimi i vetëm i agjërimit. Synimi kryesor i agjërimit është përsosi të kalisë shpirtin, imanin, devotshmërinë, edukatën dhe moralin. Për këtë arsye, po ti shohësh hadithet e agjërimit, të gjitha rrahin në këto gjëra, ose ke besimi, ose tek devotshmëria, ose tek durimi, ose tek edukata. Pra mendo që një muaj, le të themi stërvitje, një muaj kalitje, një muaj edukim, të arrihet pikërisht 1, 2, 3, 4 gjëra. Dhe kjo është një gjë që ne faktikisht duhet ta shohim me synin e prioritetit në agjërimin tonë të Ramazanit dhe jo thjesht se do të rrim pa hungër dhe pa pijë siç bëjnë të gjithë njerëzit. Për këtë arsye kanë thënë agjërimi është disa llojesh, ka agjërim masiv, rrin njerëzit pa hungër dhe pa pijë, as nuk e di ndoshta pse ose e bëjnë për marrësi ose për që e bëjnë që më rën nga pesha ose më pastru nga helmet. Dhe ka agjërim si adhurim, pra që e bën për hatër të Zotit, dhe ky në vetvete është dy llojesh. I pa kontrolluar, dhe më thonë njëri, edhe pse është agjërushëm, rrenë, mashtronë, vjedhë, banë në këtë dëgjonë e tjere tjere, edhe i kontrolluar, kjo është agjërimi i vërtet. Minimumi që duhet bëjë musliman nga agjërimi i vërtet është që përveç, dhe më thonë, shkëputjes ti dhe privimit ti nga ngrëna dhe e pira, a i duhet privohet nga haramet, nga gjunahet, duhet jetë korrekt me urdhëresat, me farzët, me vajibet, edhe duhet jetë korrekt me edukat dhe në sjellje. Për këtë arsye, thabë Jomir sallallahu alajhi wasallam, nuk është agjërimi thjesht që njëri të ri pa ngrënë dhe pa pirë, po agjërimi vërtet është agjërim që e ruan dhe e mbron njeriu nga zjarri i xhenemit dhe nga edukata e keqe. E nëse ndonjëri dikush e shan ose ofendon, le t'i thotë unë jam agjërushëm, pra mos t'i përgjigjet me të njëjtën monedh, pavarësisht se në Islam lejohet t'ia kthesh tjetrit me të njëjtën monedh.
Po kur ja agjërosh mos e bëj këtë punë. Pse? Mos harxho këtë mirësi, këtë energji pozitive që ta ushqen agjërimin shpirtin tat, duke u marrë me njerëzit. Kjo është ideja.